është thënë për shekuj në lidhje me epokën e artë. Dhe jemi tani në arifen e epokës së artë. Në fillim. Tani është kohë e tranzicionit. Doli dosja e upside, si ka emrin ai zotëria, se unë emrat së para I fiksoj dot. Dhe nxori në pa, atëri kur ata bëni diskutimin që në datën 8 shkurt do shpërthej një bombë atomike, sipas emaileve që janë gjetur, janë transmetuar nga Ministria e Drejtësisë amerikane, do bëj lufta e tretë botërore, thonte lufta e tretë botërore, por një dorë magjike. Me më shumë pushtet se sistemi vjetër shfaqi fytyrën e vërtet dhe kalbësirën e sistemit. Sepse tani është koha e përplasjeve, mirës dhe të keqes. Dhe në këtë tranzicion epokash, pikërisht kjo ndodhi. Po pse ndodhi kjo? Sepse toka në të vërtetë është e gjallë. Ai u frymon një herë në 30 vjet, e vërtetuar shkencërisht kjo. Dhe ndryshimi I rezonancës së tokës do bëj që një pjesë e njerëzve të lartësojnë në dimensionin e 5. Dhe ata të shkojnë drejt epokës së artë. Kurse pjesa tjetër që nuk harrin do të adoptohen, do të vazhdojnë të jenë të kontrolluar, sepse ata e kanë të nevojshme të jenë në diktaturë, në kontrollin e frikës dhe të pasigurisë. Dhe lufta për pushtet edhe për para. Kurse pjesa e zgjuar, që është zgjuar, nuk do bëhet ndryshimi duke thënë këta janë meteorira. Nuk mund të bëhet meteorira, çdo që funksion me anë të frekuencës. Frekuencat ndihen në krahëror, pra do hapet çakra e zemrës. Lartësimi I vedijes dhe në këtë kush do hyj? Artistët, nënat, intelektualët. Pra, niveli I lartë nuk do ketë udhëheqës, sepse njeriu s'ka nevojë për udhëheqës. Çdo gjë do funksionojë me anë të frekuencave. Dhe pikërisht sot ajo filloi, pikërisht është ajo që njeriu harrin vetëm me fjalë edhe të shërohet, sa edhe mikse po habitet sot. Ka shumë raste që është shkenca alternative, ajo që është përket epokës së re. Nuk do ketë ego, nuk do ketë konkurrencë, çdo gjë do jetë me anë të bashkëpunimit. Do ketë mirënjohje, do ketë mirëkuptim. Pra, do vemi drejt epokës që kanë përjetuar Atlantët dhe këta quhen maturantët, shpishtrat maturantë. Prandaj, në vend të friksohemi, dale çfarë po bëhet, duhet të ndihemi me fat dhe të jemi vëzhgues të kësaj ndryshimi. Pastaj këtu është një teatër dhe ne jemi spektatorët. Dhe ajo që na takon vetëm thjesht të shijojmë këtë ndryshim, të mrekulli që po ndodh. Pasi është epoka e zgjimit. Vërtet ndoshta mbi sidomos Shqipërinë është futur po e bëhet presioni për merret tokat pa pyetur njerëzve. Njëkohësisht këto janë
një lloj shoku për zgjimin e njerëzve. Se çdo gjë presin nga shteti. Të paktën shqiptarët fillojnë të zgjuhen dhe të jenë më të vetëdijshëm për atë që kërkojnë dhe të presin. Edhe kjo mendoj që është një pjesë e këtij ndryshimi të epokare. Por çdo gjë është tranzit e tani. Shumë shpejt gjëra do ulen në përvende. Tani është akoma pak rëmuj, por çdo gjë stabilizohet. Pasi për të është folur shekuj përpara. Nuk është diçka që doli pa pritur tani. Vetëm se filloi pak me hapa më të shpejt në çfarë